Askush nuk ka folur procedurë për fat keq. 2 orë e gjysmë kemi lënë në dispozicion, por askush nuk ka folur procedurë. Pra i kemi rënë në qafë rregullores 2 orë e gjysmë. Ju lutem lironi foltoren. Ju lutem lironi foltoren. Të lutem. Ju lutem. Të drejtën e procedurës, pas kush nuk foli procedurë. 2 orë e gjysmë, asnjë fjalë procedurë. Po, nga 2 krahat, shumë pak deputet. Lutem, lironi foltoren, ju lutem. Ju lutem, lironi foltoren. Në rregullore dhe thuhet edhe çfarë do të thotë procedurë. Jo, nuk është ajo arsye, nuk është vetëm ajo. Është edhe fakti që nuk pati asnjë fjalë procedurë. 2 orë e gjysmë. Ju lutem. Të vijojmë në ditës dhe keni mundësi ta merrni përsëri fjalën procedurë gjatë ditës. Ju lutem. Nuk është çështja vetëm zoti Mziu, janë 15 regjistrime të tjera për të votuar. Mund të jenë edhe 700, nëse ka 700 propozime procedurë, patjetër do rim këtu gjithë ditën dhe gjithë natën. Çështja është që s'ka patur asnjë gjë për procedurë, asnjë fjalë për procedurë. Vijojmë në ditës, çështjet e procedurës mund t'i trajtojmë gjatë ditës. Ju lutem se nuk mund të bëjmë debat këtu. Çështjen e procedurës, fjala për procedurë mund të merret edhe gjatë ditës, edhe gjatë rendit ditës. Të përfundoj raportimet dhe kërkojeni përsëri procedurë nëse keni propozime. Ju lutem. Pesë minuta pushim derisa të lirohet foltorja.